Ambasadori i Rumanisë në Shqipëri, Oktavian Sherban, ka folur nga Korça mbi rëndësinë që ka procesi integrimit evropian të Shqipërisë, duke e cilësuar si një moment politik dhe historik tepër të rëndësishëm. Është një moment politik dhe historik shumë i rëndësishëm, sepse turbullimet që janë prodhuar në Evropë vitet e fundit kanë krijuar një moment të ri politik për bashkimin evropian. Kjo përkthehet në dëshirën e Komisionit Evropian, së bashku me shtetet anëtare, që të finalizojnë bashkimin evropian të shteteve të Ballkanit Perëndimor. Është ajo që ne e quajmë okazion historik, pra një rast i rëndësishëm politik, varet nga shtetit shqiptar, pra ecuria të ecë përpara, sepse përtej bisedimeve të dialogut që mbahen midis Komisionit Evropian dhe Shqipërisë, procesi i integrimit evropian bazohet mbi meritat e vetë shtetit, dhe ky proces duhet të kuptohet nga secili nën shtetas shqiptar, sepse në fund të fundit Evropa është një Evropë nën shtetasve dhe nën shtetasi shqiptar, siç ka ndodhur në rastin e Rumanisë para 20 vitesh, duhet të kuptojnë dhe mbështesin këtë rrugëtim, që nuk është i thjeshtë. Integrimi evropian është një ngjarje që ka vlerën e një transformimi historik në të gjitha fushat, që nga fusha e dialogut politik deri në standardizimin e produkteve, standardizimin e tenderave publik. Është një gjuhë e përbashkët e cilën të gjithë e flasim që nga Portugalia deri në Rumani, dhe këtë gjuhë e përbashkët që ne e flasim duhet të jenë në gjitha fushat politike, ekonomike, tregti, kulture të tjera. Është shumë e rëndësishme për publikun shqiptar dhe ne si diplomat duhet ta përcjellim këtë mesazh që ky moment merr vlerën e transformimit historik dhe këtë vlerë duhet ta ndjekin të rinjt, ashtu siç e kemi ndier dhe ne brezi 50 vjeçar që para 20 vitesh ishim shumë të rinj dhe ka një impakt shumë të madh. Mëtej, diplomati rumun ka garantuar mbështetjen e vendit të tij për proceset integruese të Shqipërisë, duke inkurajuar dëshirën e popullit shqiptar për të bërë sa më shpejt pjesë e familjes europiane.